Pyjet që mbulojnë pjesën më të mirë të qytetit të Pogradecit po zhduken me shpejtësi si alarmante. Burgjesi sektorit të shërbimit pyjor pranë bashkisë Pogradec Arben Braho u shprese për të evidentuar prerjen e pyjeve pa kriter për qëllim përfitimi nga ana institucioneve, lëshohet një vërtetim transporti. Vërtetimi transportit jepet vetëm për subjekte të cilat përfitojnë tenderat për shpërndarjen e enteve shkollore si kopshtet, shkollat dhe çerdhet e bashkisë Pogradec. Kjo realizohet në bazë të ligjit të ri të pyjeve I cili shfuqizon parcelat e ekonomive pyjore që ndodhen brenda njësisë së bashkisë. Braho u shpreh se jepet edhe leja për subjekte private vërtetimi me transporti për individet privat pasi personat kanë sjell dokumentacionin e duhur pranë zyrës së shërbimit pyjor. Më pas, individi paraqiset me një raport I cili vërteton se prania e pemëve të ndryshme brenda ambienteve private paraqesin rrezikshmëri. Gjithashtu, ai theksoi se dhe këto prerje realizohen brenda një sezoni të caktuar I cili nis në një qershor dhe përfundon në 31 dhjetor. Në rrethin e Pogradecit janë 27.100 hektar zonë pyjore, përjashtohen zonat e mbrojtura si kurora Elin Hudënisht Pogradec. Përgjigjësi I Inspektoriatit të Mbrojtjes dhe Kullotave të Bashkisë Pogradec, Hekuran Hoxha, na bën me dije se për të mbrojtur zonat e pyllëzuara nga prerja e palishme dhe digja e qëllimshme në teren, ndodhen 16 inspektorë. Inspektorët janë të ndarë sipas ligjit të sipërfaqeve të pyjeve. Aktualisht në zonën e Bishnicës ndodhen 4 inspektorë, Dardha Çerava ka 3, Ekonomia e Rëzhanit ka 3 inspektorë, Gurinikës 3 dhe Njësia Administrative Proptishtit po 3 inspektorë. Hoxha u shpreh se pyjet të cilat kanë sipërfaqe të madhe në rrethin ton janë pyjet e Bishnicës dhe Gurinikës. Janë ndëgjësuese edhe ligji I ri I penalizon shumë. Gjoneve si vjetë, se vjetë më kemi patur raste, shumë të pak, ta nëmës djetë ashtë kemi patur rrëth 8 raste, për këtë vitë. Edhe bile para një jave ishte në Grunjës, në vetë kufirit të bashkisë tonë dhe bashkisë të Maligjit. Kemi patur këtë nga kjo malësia e Qavpanjës në sheshe qërshive, sheshe qërshise, qafe qërshise, në të Kemi patur në Omeç, kemi patur në Samotinën, rreth në më, ekipi I inspektoriatit të bashkisë ka qenë shumë I gatshëm, kanë vatur natën me leke, e kemi neutralizuar. Drejtoria e shërbimit pyjor po merr masa duke ngritur grupe mbrojtje kundra zjarrit për çdo zonë pyjore.